Demesa për kroja e BE-s ka qenë vendimtore në themelimin e shërbimit të ri doganor të Kosovës. Ekspertiza për vojat që janë sjellë përmes ekspertëve të BE-s që nga fazat e parë të themelimit kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme. Në veçanti kemi pasur për kroja teknike tek studimi i mundësive për vendosjen e treguzve kryesor të performancës. Kemi pasur pashtu asistencë teknike tek studimi fizibilitetit për aplikimin e inteligjencës artificiale në operacionet doganore. Pashtu edhe në aspektin e përgatitjes kodit doganor, kemi pasur ekspertizë ligjore në këtë drejtim dhe ende jemi duke punuar me ekspertët që janë siguruar përmes projektit për menaxhim financa publike që të sigurohemi se legjislacioni jonë është në përputhshmëri me legjislacionin e BE-s dhe duke i vështruar më së miri praktikat për vojat, po edhe nevojat tona operacionale si territor doganor i Republikës së Kosovës, me përkrojen që dogana e Kosovës që nga fillimi ka përfituar nga programe ndryshme të BE-s, veçanti përkroja asistencës teknike, ka arritë që me ndërtu një sistem i cili është mjaft mirë për afruar me vendet e BE-s.